Ka qenë pikërisht ky aksi ku ditën e djeshme udhëtonte me automjetin tip Audi 20 vjeçari Klevis Uçaj, duke shkaktuar një aksident tragjik me 3 të vrarë dhe 3 të plagosur. Sipas dinamikës së ngjarjes nga grupi hetimor, për llogaritë që automjeti të ketë qenë me mbi 200 km në orë. Në këtë video shihet momenti kur automjeti tip Audi, i drejtuar nga 20 vjeçari Klevis Uçaj, ka goditur barierat mbrojtëse të rrethrotullimit, duke përfunduar në korsin tjetër të rrugës në nënkalim. Nga pamjet vërehet se nuk ka tentativë për frenimin e mjetit, ndërsa kjo është vërtetuar edhe në rrugë, pasi nuk ka shenja të gomave në asfalt. Teksa fluturoi disa metër, mjeti fillimisht u përplas me murin dhe më pas rambi automjetin tip Hyundai. Nga aksidenti fatal humbi jetën e Risilda Bedini, 22 vjeçe, dhe Sikela Poroi, 23 vjeçe, ndërsa drejtuesi mjetit Klevis Uçaj vdiq disa orë më vonë në spital. Qemal Kurti, 60 vjeç, që drejtonte mjetin tip Hyundai dhe po udhëtonte nga Tirana drejt Elbasanit së bashku me dy persona të tjerë, Alda Kurtin dhe O Kurtin, të tre ndodhe në spitalin e traumës në gjendje të stabilizuar. Klevis Uçaj, 20 vjeç, banues në Fier, nuk kishte një emër i panjohur për efektivët e policisë rrugore. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije për Syri televizion se i riu ishte pajisur me lejë drejtimi që prej 2021-shit dhe njihej si person problematik, duke shkelur rregullat e qarkullimit rrugor. Të paktën brenda një viti, i riu ishte ndëshkuar mbi 5 herë nga efektivët e qarkullimit rrugor. I apasionuar pas mjeteve luksoze, motorëve dhe shpejtësisë, i riu nuk nguron të as të reklamonte në rrjetet sociale, momentet kur udhëtonte edhe me mbi 270 km në orë. Teksa hetimet vijojnë, grupi hetimor ka rindërtuar dinamikën e ngjarjes, duke llogarituar edhe forcën shtytëse të automjetit. Ka dyshime të forta se mjeti ka qenë duke udhëtuar me mbi 200 km në orë.